Ne duhet të refuzojmë një botë sipas Rusisë. Ambasadori i Shqipërisë në OKB Ferit Hoxha ka apeluar me terma të fortë në takimin e Këshillit Sigurimit me OSBE-n të hënën në New York, ndërsa ka rikonfirmuar mbështetjen e plotë të fokusit për një rend gjithëpërfshirës të sigurisë, duke mbrojtur parimet e aktit final të Helsinkit, kartës së Parisit dhe kartës për sigurinë europiane. Ambasadori Hoxha ka përjashtuar në qendrimin e Shqipërisë mundësinë për rishikimin e këtyre parimeve, duke vlerësuar kërcënimin e luftës së tanishme në Ukrainë si të dytin pas asaj të pandemisë. Shqipëria mbështet nismën për të thirrur mekanizmin e OSBE-s në Moskë për të vërtetuar faktet e krimeve të luftës dhe krimeve kundër njerëzimit në Ukrainë. Gjetjet e tij së bashku me ato të Komisionit Hetimor të krijuar nga Këshilli i Drejtave të Njeriut duhet të paraqiten mekanizmave përkatës të llogaridhënies si dhe gjykatave ose tribunaleve kombëtare, rajonale e ndërkombëtare, ka vlerësuar ambasadori shqiptar. Ambasadori Hoxha i është referuar reagimit ndërkombëtar pas shtypjes së revoltës të Hungarisë dhe deklarimit atëhershëm të Rusisë se qeveria e kohës së Hungarisë sipas tij kishte miratuar hapur një politikë reaksionare dhe fashiste që synonte likuidimin e plot të regjimit demokratik të popullit në Hungari, në rivendosjen e sistemit të vjetër pronar kapitalist dhe vendosjen e një diktature fashiste, që sjell në optikën e ngjarjeve të sotme të njëjtin term, atë të denazifikimit. The same discourse, the same action with their terrible consequences. I njëjti diskurs, të njëjtat veprime me pasojat e tyre të tmerrshme. Ukraina është një test kritik për sigurinë europiane, përfshirë OSBE-n. Ne duhet të refuzojmë një botë sipas Rusisë. Ne duhet të përcaktojmë ruajtjen dhe forcimin e një rendi ndërkombëtar të bazuar në rregulla. Një njeri e ka nisur këtë luftë. Ai mund ta ndalojë atë në çdo kohë. Anytime. Thank you.